i përket Izraelitëve. Dhe kur po Pew Research i pyet dhe thot, a mendoni zgjidhje dy shteteve për dalë të pyetë që ngriti Kreshniku, po. A mendoni të zgjidhje dy shteteve? 36% e hebrejve amerikan thonë që 36% thonë që jo, pra, në kuptohet 67 janë po, ndërsa 60% të evangjelistë amerikan thonë jo, nuk ka si mundësi për të bërë. Që do të thotë? Që gjithë establishmenti, pra, politik, se nuk ka si një arsye tjetër, të mbështesë është një masakër që vazhdon me dekada, dhe të vësh veton, dhe të japësh mbi 400.000 kg bomba, që të vazhdosh, të bombardosh, të vrasësh njerëz, nuk ka arsye politike përveç arsyes fetare. Dhe studiosë ndryshëm, të cilët janë shumë eminent në botë, thonë pikërisht që arsyeja vetëm pse SBA-ja e mbështet këtë, është pikërisht sepse është reformuar, brumosur nga ky zionizmi krishterë, i cili thotë që ai tok i përket Izraelit, sepse kështu është premtuar në filan libër shenjtë. Dhe nëse është kështu, dhe unë besoj që është kështu, ambasador, po? Nëse është kështu, atëherë zgjidhja pastaj merr një tjetër format. Këtu nuk kemi të bëjmë me politikë, kemi të bëjmë as me gjeopolitikë, kemi të bëjmë as me një racio që i përket, domethënë, luftës apo teknikave, taktikave politike të tjera, as me Netanyahu pa Netanyahu, po kemi për bëjmë me një strategji e cila jo rastisht ta thash përpara 87-s, sepse është e njëjta vi logjike që vjen që në themelimin e Izraelit, Izraeli, okay. Që me ardhin e Izraelit tek vendet e shenjta, pa qenë Hamasët në lojë. Patjetër, okay. Po që me ardhin e saj, që me para 1917-s e tjerë, është premisa pikërisht për të. Pra, zionizmi krishterë që në shekullin e 17, themel saj kishte rikthimin hebrejve në tokën e shenjtë. Dhe këtu ka pasur personalitete shumë të mëdha, politike, kulturore, etj. Në perëndim të cilat kanë mbështetur këtë. Pra këtu kemi të bëjmë me një plan. Pra kjo po ndodh tani. Ky është një plan. Sepse patjetër, sepse nuk ka asnjë arsye tjetër, nuk ka shtet në botë i cili të mund të mbështesë një masakër të kësaj natyre, ta mbështesë deri në marrë. Jo, kjo nuk është fantazi. Kush e bëjmë një pyetje? Kush e vrau Ishak Rabin? Po vrau mendësia që këtu nuk ka vend për paqe. Po pra, nuk do të ketë paqe. Kur ti nuk ka mundësi për marrëveshje politike. Pra, se si është fundament, me që e ngritët ju. Dakor. Pra, që ta mbyllë, Erlasi, e dora atje mua me bëmë zemër, se mi fjallat dhe shkojnë. Okay. Dhe më thonë, pra ta mbyllë, nëse ne e konceptojmë dhe duhet, pra ndetë thashtë që fitëm, duhet i shkojmë në thelbë gjësë, për të kuptuar se si mund bësh kesh një zidhje. Dhe zidhja vjen nëse vërtet gjëja shifet, tabloja shifet, ashtu si që duhet. Dhe SBA-ja duhet të distancohet nga vetvetja në qëndrimin e saj pak ekstrem përse përket Izraelit, duhet të vijë aty ku ka vetë normën e vetë si shtet demokratik, për të kuptuar se si është zgjidhja dhe si mund të jepet haku secilit. Sigurisht që gjithë ne themi zgjidhesh me dy shtete, po ama a e don Izraeli zgjidhje me dy shtete? Se u tha negociata, po kemi 30 vjet negociata. Palestina keni parasysh në hartë sot? Po. Se ekziston pothuajse. Pra negociata, ç'u quan? Quan e idenë asaj zionizmit krishterë, që duhet ta fshishte popullsi për këtu, sepse duhet hym ne. Ja tha gjithë ambasadorin se si e shek këtë, meqense e ngritë red, ja. Është e vërtet që marrëdhënia SBA-Izrael janë marrëdhënie strategjike. Dhe kur thuhet që janë marrëdhënie strategjike, janë marrëdhënie shumë plançe. Përfshirë të gjitha fushat e zhvillimit të dy vëndet të përfshira në këto loj mardhonjesh. Qka do thotë që nga politika, deri tek kultura, feja, e kështu më radhë. Kështu që ndaj dhe shtetet bashkurat Amerikës janë jo vetëm të interesuara, por edhe të pozicionuara në mbështetje të Izraelit që kanë qenë historikisht. Dhe do të vazhdojnë. Atëherë s'mund të jenë negociator. Automatikisht vjen negocimi. E para. E dyta, natyrisht edhe bashkuarat Amerikës nuk i heq dot nga negociatat. Kushdo që përpiqet që të ndikoj në zgjidhjen e problemit, shtetet bashkuarat Amerikës nuk i heq dot nga negociatat. Mos shpal, nuk them se i heqim, po shpal. Dhe kur e pal, nuk mund të jesh neutral, nuk mund të jesh negociator i pal. Patjetër, zgjidhja për mendimin tim do të jetë zgjidhje politike. Pa shkuar te zgjidhja. Zgjidhje politike. Ndërkohë që do të jetë politike, por mirë do të ishte të e përfshirë brenda instrumentave dhe institucioneve ndërkombëtar, por institucionet ndërkombëtare janë në një krizë aktualisht
dhe prandaj dhe kërkohet edhe reformimi i tyre, përfshirë dhe reformimin e Këshillit të Sigurimit, sepse pikërisht janë disa elementë aty, në radh parë janë elementët që mungojnë, elementët e përfaqësimit, është edhe elementi i vetos. Dhe këto të gjitha e vështirësojnë vendimarrjen në organin më të lartë të Kombeve të Bashkuara, që është përgjegjës për sigurinë dhe paqen ndërkombëtare. Kështu që derisa të kemi këto lloj institucionesh ndërkombëtare, që për mendimin tim janë apatike në një farë mënyre, por duhet të jetë gjitha kjo kaq burokratike, ambasador. Jo, është punë burokracie aty. Aty është punë, nuk është punë vullneti politik. Është punë vullneti politik. Dhe ky vullnet politik do të predominojë. Prandaj që zgjidhja pritet të jetë politike, zgjidhja e problemit me aktorët kryesorë që zgjidhja pritet të jetë politike, po ndërkaqja ti vazhdojë vdesin njerëz të pafajshëm, kjo është çështja. Po, pikërisht është ngritur dhe ky presion ndërkombëtar, edhe ky presion i opinionit publik në mënyrë që të ushtrohet trysni nga jashtë pose, por edhe nga brenda vet Izrael, në mënyrë që të jepet fund veprimeve të tilla. Patjetër, kjo është më së kuptueshme. Organizmat ndërkombëtar të drejtësisë janë angazhuar tashmë, janë shprehur në një farë mënyrë, ka urdhër aresti edhe për kryeministrin e Izraelit, ja, që nuk e njeh edhe nuk zbatohet. Kjo është rruga e vetme deri për momentin që flasim. Jo, dhe çfarë efekti po shkakton Izraeli me këto sulme për te humbjeve të njerëzve, sepse efektet... Po e shohim këtë, e tham edhe çështjen e fotos sot që ishte për virale. Po shkakton gati një urrejtje në thonjza, po e them, apo revolt. Po vet vritet, Erla. Ideja... Si? Po vet vritet. Po vet vritet Izraeli. Erla. Për sa kohë do të jetë Netanyahu në këtë kurs, Izraeli shkon dhe vet vrasjes. Amerika si për shpëtuar Izraelin, Amerika për shpëtuar Izraelin, do të ndikojë urgjentisht në largimin e Netanyahus, që të shkojë drejt një zgjidhje politike. Me këtë qeveri, pavarësisht se kabineti i luftës, nuk kanë fuqi amerikanët e dinë. Prandaj Netanyahu don ta zgjidh pas zgjedhjeve amerikane. Amerikanët po tregojnë që nuk kanë fuqi që të ndikojnë në qeverinë e Benjamin Netanyahu. Një sekond. Nuk kanë fuqi të kundërpërgjigjen këtij zionizmit ndërkombëtar, për të plotësuar Redin, se u fut biseda dhe në trajta eskatologjike për të mbështetur argumente Redit. Izraeli sot nuk po funksionon si demokraci. Është gënjeshtër e madhe të thuhet publik se Izraeli është demokraci. Izraeli po funksionon si teokraci. Sepse i gjithë ky kabineti i Benjamin Netanyahu me Ben-Gurion, me Smotrish, me Yoav Gallant janë ekstremist fetar. Janë ekstremist të cilët pretendojnë kryerjen dhe zhvillimin e një Armagedoni për të ardhë një mit, janë mitomanë të cilët pretendojnë se me kryerjen e këtij gjenocidi mund vi i premtuar i tyre sipas dogmave tyre fetare. Të njëjtën gjë e kanë edhe evangjelistët, të cilët po investohen, po ndikojnë kudo në Senatin Amerikan dhe kudo tjetër në botë që të kryhet masakër për të nxitur një luftë botërore. Unë nuk gjykoj se zgjidhjen do ta japë politika. Zgjidhjen do ta japë fushbeteja, do ta japë forca. Nuk ka shans që e gjithë politika botërore mund të imponohet këtij shteti, i cili Izraeli, si duket absolutisht, si duket ka fatet ekonomike të shumë shteteve nëpërmjet korporatave të ndryshme, të cilat operojnë të paktën në të gjithë atë perëndimin kolektiv që njohim ne. Morën guximin të paktën perëndimi tashmë nuk është unison pro Izraelit. Kemi Spanjën që është një vend i rëndësishëm në Bashkimin Evropian, kemi Irlandën, kemi Norvegjinë, të cilët janë shkëputur, tashmë nga ai tren i madh i zionizmit ndërkombëtar dhe kanë njohur publikisht dhe në mënyrë zyrtare shtetin e Palestinës me kufijtë e vitit 1967 dhe me Jeruzalemin lindor të okupuar tashmë sikur qytet saj. Dhe pse e kam bërë gjithën këtë? Për t'i dhënë një mesazh. Është mesazh simbolik. Që neve nuk mund të bëhemi palë këtij gjenocidi, Erla. Nuk mund të bëhemi palë kësaj paturpësie që po ndodh me palestinezët. E tha Charles Micheli arsyen, presidenti i Këshillit Evropian, tha le të jetë njohja e këtyre shteteve një lev për ta çuar më parë, më përpara, mundësinë e gjetjes së një formule për zgjidhjen në lindjen e mesme. Kjo është e para. E dyta, irlandezët thanë... E do mund tjetë kjo një lev për ta gjetur... A i thas këtë. Për ta rritur një... Pra, europianët thanë, le tjetë një lev, që të përpiqemi me këtë lev
ta transferojmë situatën dhe ta çojmë përpara. Çështja është që kjo leva a do të funksionojë apo nuk do të funksionojë, mbetet për tu parë, por irlandezët për shembull kur ngritën sot flamurin e